Lujmi i lujmi. Qëre, ta është, është gara me vetura miniatur. Do t'i realizojmë 3 gjiro të ndryshme, të cilat do të bëhen në këtë pjesë këtu mrapa tavolinave të cilë. Wow, nale se e mund dreqë. Do t'a realizojmë një gjiro gjatë në këtë pjesë të cilën e kemi këtu, prapa tavolinës, në njërë që mi bua edhe pak matë vështirë. Okay. Une me Euro Air Direct do t'jem personi i cili e levizi edhe flamurin e flamurin, edhe ju jap shajen se kur me fillu. Fillimisht, do me tonë pogarojmë une edhe Gaxheri, pastaj fituesi Gaxheri garon me ty, apo? Fituesi Gaxheri garon determinat. Nuk jam qaq jo gentleman. Hajde. Rohatër të saj fjale e fitove gara. Une një sani di që ndeshe nuk bëj, nuk e rogi kërkën kjeren. Se me qëtësimet e rezikon qef me vozit. A, unë e kom që... A, kemi regjia, a muj me gjithë, bre? Unë e sen në ekran të mavë, kështu, 3, 2, 1, prit. Go! Këtë e këshirë në ashtë apo muj me ronë të... O, Ardian, mo, bre, mo, bre, më si nëzini gumat njerë, mo, se jo duhe në njerë. Mo, hajde edhe... Jo, muzik jo, muzik se kjo postuat, sigurisht, në për rjetët sociale. Dhe jetë virale, gjithan dhe i botës. Dhe jetë virale? Gjithë. Hajde, a shkujna? Hajde, herën tjetër, okej. Okej, hajde mi dhe herën tjetër, herën tjetër. A kena mirës të kronin? A kemi teritorin këtë? 3, 2, 1! Hajde, Agnes. Që, ka dole? Jo, Ardian, gabim. Shko, vazhdo, hajde. Agnesa është e para, për momentin. Hajde, më s'keshni, hajde! Se humoj, Agnes? Se humoj, se huti! Gjiroja e byt! Agnes, a është një gjiro prapa? Gardiani? Ku kom shku? Shkojnë edhe gjiroja e fundit? E kom hup tjere? Shkojnë gjiroja e fundit? Dhe fituesi është Ardian Gaxheri! Nuk është e vërtit! Hajde Agnesa! Nuk është e vërtit! Vazhdo pe atin! Vazhdo se edhe dy gjira i ki! Edhe dy gjira se ki përfundu gjirat, halo! E onë me vazhdu edhe dy gjira? Po, hajde se si ki përfundu... Ardian Agnesa... Ajo, arghu bateria! Jo, bateria s'tu ka arghu, po e ki prish! Se kom prish! Qëre? Se prishe. Se prisha, mëre. Jo, së më arghjë, bateria t'ja ndrun përës. Kjo po knash ka mërë, kjo ku ka lodër për t'mëlej. Që? Ju ka arghjë mafta. Qëre, nuk po dhejtë. Jo, që, hajde edhe dy gjire e ki, Agnes. Që, edhe një? Shka, jo, vazhdo anena. Ardian, le se e kryve të. Ja, veç pi bëjshë është një Agnesës. Da, a arghjët shumë benzina? Hajde, Agnes. Hajde edhe një aki, edhe përfundën, qa ashtë, vazhdo. Bravo! Ja, bërë edhe një? Ja, u kri. Hajde, se ka tjeri i boni, se qëta është umësove, one. E, umësove. A tja njësim prej filimit. Bonësht. A njësim prej filimit. Hajde edhe one jem tash. Qa perrok veç, perrok i se kam qëtë. E, që sa fështirë është minallë fëmita? Kjo për të knaqë kamën e. E, momërë se kemë në vëjë përgorë. Kretë për të një superstar. Unë jëmë superstar. Hajde, po shkojmë edhe një. Hajde, ta është ju dëtë. Hajde, ku jeti? Ajo zoja me flamërë. Hajde. E, shumë në këto ko kanë shumë të forta. Hajde, nëllë, visë pak. Tok, do fka me bohën e kishe pja blejt djallit e muknazhi vetë. Po, delin... A mi falë dikur se këto sigur t'jën shtrajt. Jësë, se di. Hajde. Dili dhe tiktok? Hajde. A piqë aty të përdo me kontrolu. Nëllë, ti dush me dalë këtë dhe me dhonë shajnë. Hajde. 3, 2, 1. Spëjec. Hajde edhe njerë, po. Hajde. Prit.
Ku im edhe njëherë, a? U bo Lamborghini me shty, me dhe shtyme. Prit, këto, hajde edhe njëherë. Për hirë të korekcis, shkojmë edhe njëherë. Propania po ban, jo, veç për përpoja. Po, mira, mira. Po. 3, 2, ne. A, qe po këthejna, se s'ka kuptim ashtë. Se, vla, qa u bu kështu? O, vendi, ndoshto... U vendi nemën. Hajde. Nashta, na tjendrë. Nashta, po, largoj pak. Po, që pe largoj pak. Pa, interferim valjësh. Hajde, na vish pak. Po, qështu, pak. Jo, s'po bërë. Mire ko, Graca, largo pak kjerën edhe një gjusë metrë, ma ndej. A, mirë, Graca. Frije pak. Qa ashtu? A du t'mja bokë shtu për mjekë? Largo pak, ma ndej. Qa. Vrum. A, mirë? Po. Jasë, po, bënë. Largo pak, ma lërgë. Mirë është. Pas shumë tentativave. Qa është ta një metrë. Hajde. Na, është vish pak. Mirë është. Mirë. Po. Tre. Pret, i dalja dhe unë është. Haj. 3, 2, ne. Kupu që fa në fakë, ja. Kupu hini, bre. Unë e kryva garen. E kryti, Gazire. Bravo, Gazire. E kryti. Ku a kupa? Shkoj me rubrikën liber. Kemi fituar kupën.